Jam pau ky, jo që nuk dalë qatë lagje se më shofin shqiptarët, jo. Ti i dhunshëm, ti e nervoz, ti nuk shkon, ti e kështu ti. Pa të kam shi motrën, kam shqire. Unë edhe i muja bish, se pastaj, unë e kam kështu. Po dolja i muj jashtë kontrollit, i kap një 150 femrat. Rëpte e motrën. Kam dalë edhe herë jashtë kontrollit. Kam e kohë edhe 20 ditë. Mas 20 ditë shoqona, e këpus pastaj, se di ku nalem. Nuk e di ku nalem marë. Ka 3 ditë i ndrejrë. Edhe shërto. Hajde në Shqipëri, hajde, thot këtë tima Aleksi baba. Tima Aleks Visha baba, ti ba, baba shkër. Ja baba me pantallona të gjithun ke kamer. Ja e piç këdhje. Ja e vari kës. Tima Aleksi baba. Në Shqipëni. Ma shif deri në me në Shqipëni sot, 6000 femna i fos në kartë. Mas e do copre. 6000 copë fleme të rëtë. Nane mote, 6000 për i muj. Rrët kari. E ka e bes që muti. Pepi Losh. Qaj hallin tem ti rrët kari. U jam të një vetje, mu shtrëngu në trup. Po unë ditëshëm, java, edhe dy javë e gjycë, është single moj si do. Pastaj, nane, mote nuk më rrot, ma leshe e dzirë. Nuk kam shirë hiq, vetëm po desh mu qi mirë, po s'desh hik tjetra. Djali mirë, të qatë djali mirë, ja u me këpidhi në brek, të flet me mamin, të lexu libra, të qif sharët në goj, të bëj intriga. Je i keq ti, je i dhunshëm, je qështu, je i shkurt, je i gjatë, bërtet, si ngrën, nuk mle, mban këta, mban ata, i keq tu, i keq e, i keq kë, këtë gjanat keq, po të kam shi motrën, kam shi motrën, kam o myt në pjedhë që unë.